Më të jo bllokuas komentat hiç. Më të i bllokuas komentet hiç. Thuni që çka duni me shkrujt, pak thënë lirojeni vetën pak, do flas 2-3 muhabete, mrapa do linçona ka dorë. Pritni, pritni. Futjeni pak share, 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 share. Ha, ba, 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 pa, pa, me shit pak e nëse kam dit. Hajde herë, share, share, vetëm share, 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 share. Share se do t'jau kallzoj në live. Më që pas keni kanë as po, më si pas keni pa prit. Jo, nuk kam montazh, jo, është shok, çfarë montazhit, po pse po rrajun, nuk rrajun, nuk kam montazh hiç. Shpresoj të ketë pëlqy vëlla. Shpresoj të jeni do të kënaqur. Jo, çfarë montazhit, po çka montazh? Nuk është montazh hiç më. Veç inshallah nuk ju kam zhgënjy vëlla. Mos ju pas pëlqy, po ju gjajnë një tjetër një shokët. Në kohë më të mija, më të madhaj. Që më e thanë ju? Ju. Ju. Morra më morra. Morra të vinë ju, më vasini të eksetu me atë san, jo mu. Ju më vasini të eksetu me atë san, jo mu. Ju më vasini të eksetu me atë san, jo mu. Po, po nejse pas këtë paharru. Po deshka me të tregu mua shpesh. Hmm. E, gjë, jo, morra për ty, më shok, që e s'vjen turp, se s'ka pjesëtar të familjes së cilit për jush që e keni share videon që s'ja u ka po. Tani ne se bëni pak share se kam do muhabet edhe ka dorë ka futna. Vetëm share. Share, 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 se zëri vetëm 10-15 minuta, edhe më që se mendoni se jam të lujtë mensh, as pak pa shatë lumin, zët. Pse hen për jau kallzoj edhe besoj e kuptoni shumë mirë pse. Vetëm share herë, se për këtë i një mledh, i një të mledh, mledhuni të pak në 5.000 burra për atë senin tem. U thafshin kratë. I du të pak në 5.000 burra me diskutu për këtë temin. 5.000 duhen i zifsha jetën. Për zotin e madh duhen. A s'ja vlen më mledh 5.000 burra për atë senin tem? Thafshin kratë. Share i pjesë, a marrë. Share se duhen të pak në 5.000 burra më mledh për atë senin tem. E ja zifsha jetën e këpus. Mos më mledh të pak në 5.000 vetë e këpus. Prejtë. Bëni pak share sot e ashtu diçka. Hmm. Okej. Share, vetëm share, futeni ton kaj share. Qojeni krejt sidomos femnave të fisit, ju që keni share një atë video. Sa më shumë femnave të fisit. Të më shohin edhe për fytyrë, kështu pak më modern, sa ja ka shumë kohë burr. A jam kanë i paralizum në atë kohë burr, mos u shihni tani jam më ashtu më në gjendje. Okej. Atëherë. Jo, janë shumë pak për zotën e madh 1600 vetë, valla. Çani të bën? Jo, të betohem jo, nuk quhet. Po si o valla, nuk mbledhen mase 1600 vetë për atë senin tem? Jo, të betohem, jeni të më ofendu, është. I tash jeni të më ofendu. Të paktën 5000 vetë do të më mbledh për atë temin. Mos ja futni këtë, për zotën është shumë ofenduse. Mos ja gjini jetën, është. Për respekt të vajni të u kënaq me atë senin tem tash 24 orë, po ti për pakën për respekt të mbledhun në pak, bu, mos ja futni këtë. Po më shok Doriana, dhe mos harro se kam bërë një 12 vjet burg shok, edhe atje Doriana ka kanë. Po prit se po të kallzoj tash, thënë. Ju pas keni pa pirë nga trunti herë, se kjo video ka mbi 5 vjet në qarkullim. Apo keni harru? Është video që ka qitë ke Roma para 4 vjeç. O 3 vjeç e gjys. E dini shumë mirë, e ka pa publiku, s'di se çfarë programit e ka shku, ka marrë krem mojota, tani kam ba presion mu. Se po ju kallzoj edhe për ata që s'e kanë pa, po të paktën, të paktën mbledhnu 5000 vetë se nuk ja vlen o vlla. Ja të zisha jetën na keni ofendu karin. Falni për shprehjen se sot do foli pis. Për herë të parë në jetë teme do të foli pis që këtë fjalë do them se s'do them më shumë. Lucin, si dushte. Ja, ja, do ta them karin. Më falni se hera e parë dhe fundi se më gjeni të thoni këtë fjalë. Du me mu mbledh 5000 shqiptar për karin tem. Po s'mu mbledhet, turp të vinë. A jeni tu knaq me karin tem tash 24 orë, familjarisht, treshe në krevat me gru, turp të vinë. Nejse, bibi lushin janë të qash. Po të na punët i kam kry me ta, sa da kush i pa knos. Shikoni tani, hajde se boll janë mbledh. Ngjeni me vëmendje. Para 5 vjeç, unë për Zotin e madh, i herë falenderit, du me falenderu do njerëz që më kanë shkruajt të rënë, mos rreziko familja e gjo. Ngjeni sekond. Ka 5 vjet kjo video si martum s'kam qenë fare. Kam qenë i paralizum në atë kohë në krevat mas aksidentit, e kush e mon e mend e mon. Normal se kam pas fol me femna si çka fol çdo njeri. Ini munu me plisë dhe emnin e Dukagjinit. Ngjej sekond, për në Dukagjin i herë marojnë për atë senin. E di se 70% e shqiptarëve sot marojnë për këtë për kare, jo për femna. Ne na pëlqejnë femnat, mu herë më pëlqejnë. Për Dukagjinin s'keni nevojë me përzi, se unë kam thonë edhe përsërit jam më i keqi në Dukagjin. Edhe u vi hakut. Dhe gojtës janë ata tjerë. Ai seni më pëlqe fort, i pëlqe gjithkuj. Kjo video ka 5 vjet e mos ma shumë, pak ma shumë, pak ma pak nuk e di. Para, po jo, më s'po rrajnë, shko shif me to laper. Para 3 vjeç ke Beromës, ke Beroma, ka bile 3-4 vjet ka, që ke Beroma ka pa dale baj shumë muhabetesh, me i këtë video ka dale ka zirë në për TikTok, edhe biles biles në atë kohë, nuk ja lejot e TikToku me zirë videon, e ka pasit një farë programit, a ka pas Telegram, as di si e ka pas ai programi. Jo, nuk është rënë. E ka pasit ke Beroma. Një vjet u diskutuaj, një dy javë, tri javë u diskutuaj muhabet, po në atë kohë nuk më duket se se pas kam pas këtë, tonë këtë vëmendje, edhe kaloj. Dje, më ka shkrujt një farë Ekrem Mojota, prej Ferizajt. Ekrem Mojotën e njifni kush është. Ekrem Mojota është një që kena ra bashkë me Selën për punë shamesh. Një familje cilën unë e kam respektu pa e meritu, edhe mas ngjarjes se kam përmend kur Ekrem Mojotën, vetëm vazhdoni me meme se nuk du me lexu komente. Ekrem Mojota më ka shkrujt e më ka thonë kam disa video i shto i shto për ty. I kam thonë, mi ka qu në Whatsapp, i kam thonë Ekrem nuk më intereson të video janë publiku edhe janë publiku prej Kebe Roma para 3 vjeç e gjysë. Nuk e më intereson as do m'ja dit. Më ka thonë ose më jep, më ka thonë me kuptu që ose i dërzoj Selën, me prej mbes Selën ose pjerdhen ta muhabete këtë do t'i publikoj. I kam thonë publikot dhe këto për mashkull. Më ka thonë du lek. Unë e kam ra, e kam degjeneru midis Ferizajt me shok, marr peng, e ba me kjaj si fëmija, e hek armën prej bezit e ra, ky ka marrë, do me marrë lek prej videos. Nuk ka me kundërshtu këtë punë se i kam me mesazhe, edhe mos i fshi mesazhet e kam se i kam bërë regjistrim kështu. Kot lullesh. Të lyp lek për videon ose ta publikoj, pjerdhin tam. Kam thonë ik pjerdhën. Qa ndodh? Ja ka qu videon shanis. E kam thonë qit një. Nuk kam gja me mshef se kjo video publiku dhe një herë, nuk rrezikoj në asnjë aspekt familjar për arsye se kjo video është para se më martu, nuk ka 5 vjet kur jam qenë i paralizu në krevat. Tani t'ju kallzoj diçka. Në TikTok më kanë sharë shumë njerëz, edhe pjerdhin ta. Po për Zotin e madh, s'po du me fol, po jam të fol vetëm të një argument Ferizaj. Në Ferizaj, një qytet Kosovës, kam pas tri përleshje. Se më kanë sha, shani të merre ose ma mirë shani Hysenaj. Edison Hysenaj, djali i Shanis edhe Ekrem Mojota. I çka kanë këta tre përbashkë, i kam rra, degjeneru të tre. Për shamje. Faktike, Edison Hysenaj është i pari që në ra në Ferizaj, është ra për shkak shanisës, mund e kap shanin e iku edhe i ra në djalin e. Doli e shave rahem E bile më preu mbesë Ekrem Mojota, preu shanin e dini shumë mirë na punin pjatarit e bom që dëshëm me të. Më pa u rradha Ekremi si hangër bëthë dhe ati. Sot janë bon shok. E kre më jota dhe shanit merri. Janë bon shok prap. Nejse, qa s'pret prej muslihaneve mashkuj. Kurva mashkuj. Se kjo është turp. Nuk ka turp me puthe femën, as me shku me i femën. O shoku, sa turp hiq. Prej se po vinë me muhabete. Në fakt, i herë, e, këtu ma bani meme, se më intereson shumë. Duhet të kërkoj krejt tiktokerave, krejt memeve, që kanë dalë të thanë që Aroni ka kënë të folë me videokamat me grune e shanit merrit, ju lutem mos rrini të foli shoqanash, ju kam vllazën ju du fort. Gruaja shanit merrit nuk është grua keq, është grua ndershme, grua mirë, nuk edhe po të jetë e vërtet nuk do ta pranoj, por nuk kam fol me gruan e shanit merrit. Disa tjerë kanë thonë që Aroni e ka kap shanin, penge e ka rra nëpërmes grus. Nuk është e vërtet, as kjo. Le që kanë të thonë memet e që kanë të thonë njerëzit. Nuk është e vërtet që unë kam pas një lidhje me gruan e shanis. E vërteta është se shanit merri para një vjetit, kur është rra, është betu në Allah e në bije iman e në zot e në fmi që unë e pa marrë hak nuk do të fjej me gru teme. Kjo është e vërtet që është kënë betu në gjonat më të mdhaja që ka njerëzimi, që shanit merri ka thonë me gru teme nuk fjej pa marrë hak. Ky betim ka ndodhur para një vitit. Gruan e ka shtatzan dikun të 7-8 mujsh. Tani, a ka thy betimin? Apo se qa ka ndodhur, nuk e di ose ndoshta e ka shtatzan me shpirtin e shenjtë. Por në qoftë se fëmija i del shumë i bardhë e me hun shtremt, ju lutem mos më lëni faj mu. Unë nuk kam lidhje me gruan e shanis. Kështu që mos më shpifni, ju du fort. As mos shkoni me i thonë nëpër live shanis e ke djalin me Aronin, djali jot i vogël me Aronin, se nuk është e vërtet. Kështu që shumë faleminderit, mos i bani këto sene, se unë nuk kam folë njëherë me gruan e shanis, as nuk e kam pas dashnore, as ka qenë njëherë kurva jeme, as i sen. Kjo video s'ka lidhje me gruan e shanis, ka 5 vjet kjo video e më keni paralizu, mos më keni as i martu më fare. Të kthehem te Shania edhe te Ekrem Mojota. Dy shokë që janë rrit bashkë, që të dy i kam rra e degjeneru her njonin her tjetrin. Njoni ma ka prej mbes njonin, tjetri mrapa e kam rra kështu me shokë të mitë. Shikoni. Qysh se i kam rra një 20 vetë në TikTok që shtu si kanë sha, e kam marrë në Itali, më ra dhe rreziku më ra rreth shpije, ngjoni me vëmendje, më vroftë i lumi zot, nuk ju rrej, kam investu shumë në siguri. Kam blerë një 3-4 makina, kam blerë një 3-4 makina dhe krejt çunat i kam afru afër veti, do punojnë, do ruajnë, e them shqe zonë, shqyre këtu të investu në siguri, se më kanë thonë, e më kanë thonë Aron do të kapim. Kam investu shumë lek pashaj këtë kafe në siguri, jetës, familjes, edhe të nderit e ftyrës mos më kap kush, o vlla, se do të kapim, do të kapim. Ore, më thoshin do shokë, rre Aron, se mos harxho tonë këta lek në siguri, se kush të kap. Ore, thoshin, po nuk i dihet o valla të kapin. Të kapin karin, më thoshin. Si muhabete çunat. Për shpirt babit e vërtet pas ka ken, mas një vjetit ju rrahat tanëve, te i pari, te i funit, e në fund të më kapet me të vërtet, po më kap karin më kap. Po të një vjet keni vonu mu mledh 30 kurva bashkë me më kap karin? Po ja u kisha dhonë vetë, më ju thafshin kratëve. Më falni për fjalorin se më keni ngju kur të folë, shtu s'kam me folë ma kurr. Po më ba 30 kurva tiktokera bashkë me shoqni e me leke me çka keni, për me ardhë me më kap karin? Unë pas kam investu këtë në sigurire. Mu që tonë dy familjet prej zajt me Hysenaj e me Mojot me më kap karin, mu po ja u kisha dhanë vetë, mor shok. A që kjo është hakmarrja si keni ba? O Ekrem, ta kanë vra dhe vllanë, harrove që atë kanë ba? Ta kanë vra vllanë, Ekrem. A do me marrë hak për cubin? A do me ta gjetë një video kajit ati si të ka vra vllanë? A thu quhet se ke marrë hak e publikoja? Nuk merr hak se kap kajin, o shok, po shko kap e shbraje një e. Zhytërim. Sa për këtë? Sot, e një të i bon për famë të sen, e një të më sha mure për famë, e një të më degjeneru për famë në tuje, në të thojza. Si, po, s'jam kryeministër, kryeministri i Shqipërisë e ka nxjerrë për qefit shpirtit atë senin e vet. Unë pak të se kam sitë, po ma qetiu. Për qefit shpirtit ja u ka nxjerrë kajnë, ja u ka kallzu, edhe sot a njeri ma i dashtë në Shqipëri. Po unë e di, më shok, sot e mrapa, ka me kenë njeriu ma i dashtë në Shqiptari. Po unë e di, e dini jo se s'ka non, as fmi, as motër e juja që se ka pa atë video? Po s'më keni bon da mu se. Jo, hapi, më, hapi komentet, hapi komentet, hapi komentet. Nuk kam gja me mshef për kuj, hapi komentet. Në gjej sekund me vëmendje. O shok, mu mas shumë të të më vjen se karin tam janë të pa familja juj. Se cilit për ju që e keni share, me përjashtime dashamirëve, njerëzve si u ka orkest. Se gruaja ime ka pa më shok, se me martum, nuk më kam pas frikë se për shok gruaja ime këtë temin. Unë kam frikë për jush, më se për jau shohin nëna tuja, motra tuja. A, ka, apo s'ka dert se jau shohin familjar tuj. Kini dal të share karin tem, më shok. Nuk flitet gja, më shok edhe në zyrat pensioneve, edhe në estetika, parukeri, grash, lokale, restorante, kamajere, gjithkun, si e kishte Aroni, si e bon Aroni, që bon Aroni. Janë motra tuja, nona tuja, o vlla, fmi tuj, rob tuj. Po si e burë? Edhe keni bo e krem, edhe shani, e keni bo këtë punë për famë, ke dalë të më burë, kam kap karin e Aronit, thafshin krat, po qërë burë e me kap karin tem, oh ti budall. Unë të kam kap ty e si më burë, më. Kam thonë, zot falë nesër më zbardhë fytyrën e kapa këtë kur, e rraha i fije dhe erdha në shtëpi teme s'ta kam përmend ma emrin qysh atë ditë sot. Ti kape karin teme s'ma lëshove tash 24 orë si të ma lëshu, o vlla, turp për ty, o vlla. A ke lidhje? Jo, o vlla, nuk e kam fol me gruan e Shanis. As nuk është e vërtet që djali i vogël i Shanis është i jemi. Mos shkoni tu i thon djalit huj, a e ke me Aronin djalin. Nuk është e vërtet. Leni këto thashetheme. Krejt me të krejt njerëzit që janë të thonë që Aroni ka përdor gruan e Shanis për me kap Shanin, nuk është e vërtet. E vërtet që është Shani të merri është betu para 12 muajsh që në babe në varr e në bie iman e në Allah e çka betuhet ai në Kuran, a betu që nuk fjej me gru pa marr hak. Tani fëmin e ka, gruan e ka 7 muaj shtatzan, ja rujt Zoti gruan edhe fëmin. Se prej kuj është me shpirtin e shenjtë, a me ka është, e dini lumi Zot, se besoj se Shani është djali besës edhe nuk e thën të në të be, nuk besoj se ka fjet me gruan e vet pa marr hak. Se ku janë fëmija nuk e di, me mu nuk e ka fëmin shok, e ndoshta ka me shpirtin e shenjtë. Ndoshta e ka lënë shtatzan shpirti i shenjtë se unë s'kam hak as hile me gruan e tij. Se ajo betu edhe ai nuk e thën betimin, ai nuk fjen me gru pa marr hak. Është djalë danoçaj. Tani Unë vetëm i diçka ju them. I kjo video ka 3 vjet që e ka publiku vetëm Kebja e Romës, i cili për mu kjo video se me mua s'më ka gusë, s'më ka rënë qafë më. Ka 5 vjet që është bon, jam kanë i paralizu në krevat, e dini shumë mirë historinë mas aksidentit. Edhe nuk le që herë, turp nuk do të me pas unë, mu i natën vjen e keqën vjen, se a din se nuk du me më pa njerëzit një ashtu. Po nuk është diçka që e kam tregu unë. Është diçka që e ka tregu Shania edhe videot e Shanis më të parët njerëz edhe Ekremi i shohin më të parët njerëz që ja shohin videot Shanis e Ekremit janë familja rrethi vet, se aty nuk shkot parëve. Tani e kanë pa tonë Shqipëria. Para meno shok e kam më të famshëm sot unë karin se sa Shani të merri fytyrën. Shani të merri fytyrën. Europë, po shok, s'flitet gjë tjetër sot në të treva shqiptare veç kari Aronit, ra, së vjet turp, edhe ju kërkoj falje se s'më keni ngju një herë të foli shto fjalorit, e se besoj se keni më ngju kur ma. Po si e ba, ma ba të ma të famshëm karin të se të diram, so burr. E i një mledh 5.000 vet të fol për karin e Aronit. Turp të vi. Mos më keni ba 5.000 vet, kur ma ba, që kam qenë, që, seriozisht, që. A su vjen ma turp të mbledhë një 5.200 vet për me diskutu për karin tem? E kjo video është e publikume prej kejves para 3 vjeç. Edhe prej një tjetër para 4, po s'ven nuk ashtu më shokun. Nuk më rruhet për të mu, jo. Ajo, unë kesim vjen, folim shqiptarshe. Jo, jo, një me femër, që kujtove ti mërë kurvë moshku, po më pëlqejnë më femna, ato s'më keni martu më hiç aty mor. E dini shumë mirë, kena diskutu edhe herë këtë punë pa harrut. Tani mos e harroni ma, se ndoshta edhe mas 2 vjeç si të më rritet prapë audienca si t'ju rrahë edhe të tjerë. Mas dy vjeç, do dali një tjetër do ta hedhin prap këtë videon. Mos e harroni ma, ju lutem majeni në telefon. Mos e fshini. Majeni në telefon, sa herë s'keni çka me bo, hini e shifni. Në qoftë se gruja nuk ka dëshirë fort atë natë, se ndoshta fillon e ftofen ndjenjat, kallzoj videon teme, edhe ndoshta i thje po të eksitohet gruja, po çfarë mutin duhet video jeme në telefon ty. Po e je mirë mend krejt, so pall. Edi Rama të kërkoj falje, po ta ka marrë famën. Edhe bëje mend se në rrezik ka më bë kryeministër në Kosovë, kësaj here, se në Kosovë nisi do më thonë lini çdo gjë, bash bash ajo shpërthimi i Bibilushit, i Pipit, i Karit, Aronit, thuni si doni ju. Do të bëhem kryeministër në Kosovë. Bëhem kryeministër në Kosovë. Bëhem kryeministër në Kosovë. Kosovë për kryeministër. Edhe e shohim, në qoftë se krejt familja e Shanit Merrit, tëna femnat e Shanit Merrit, në qoftë se nuk kanë për të më votu, mu më pështynë surrat para tonë Shqipnis. Edhe gruja e Shanis ka më më votu. Nëse gruja ka për arsye tjera, po. Okej? Okay? Edhe diçka o Shani. Se njerëzit që më njohin shumë e kuptojnë çfarë flas. Po do njerëz që ndoshta janë kalimtarë se më njohin, se din çfarë flas. A mund e Shani me nxjerr krejt videon edhe atë femrën që ka qenë aty në kuadrat poshtë? Se ta po menojnë njerëzit sa për i gruaja jote. Unë nuk akuzoj kërkuj se po, po thjesht nga që janë po shumë akuza. A mundesh me nxjerr pak videon, nxjerrë komplet. Edhe thujeni këtë, nxjerrë krejt videon komplet, femnën poshtë. Që ka një kuadrat vogël, që ka ka një video të madh para 5 vite. A mundesh me nxjerr videon krejt, a mundesh lutem. Në një fjalë, nxjerrë videon krejt, se ta po filloj njerëzit thonë ka kanë të fol Aroni me gru tonë, se ti edhe e betu që nuk flen me gru, po a marr haket u bë grua 7 muajshe Nam nuk lash unë zotni. Nam nuk lash. Mbose më rujti madhi zot mua nam se ju. Nuk ka lanë kush në botë, jeni të 5.000 shqiptarë, jeni mledhë, tonë shqiptaria të diskutu për karin tem, o turp të vinë. Unë më ndali fe kari dikujën e fshi, më e fshi memen, e fshi videon, e hedhi telefonin për detare, më ma shpi. Po jo ka eksitoheni një shqiptari të eksitu me temin si dreqin se po marrë mu. O idiot. O idiot, po ti, unë më shkollë jam më shët, po i kena bo tonë më që të punë mërë. Po unë kam ne 8 vjet në Itali, 4 vjet në Shqipëni, kam pas si më thonë ty, s'për që atë punë më shok, bile me revista, kur na kanë dalë edhe me pa femnën të leviz, kena kanë shumë të lumtur, beqare më kanë. Beqare më kanë, është qërë. Unë kur më kanë në burg, kërë ndroshim revista dhoma 4 me dhomën 7, o, sa lezet o shok, ma jep laren t'jap saren. Me revista, kur na ka dalë shumë e kamër, po çfarë lezeti të thoshim leviz, leviz ke, afro, afro, ku shtyje, shtyje, ha jam mega luks o shok. Po e tu ke seriozisht, keshëm vjen o se s'du me pa veten ashtu, s'du me pas rrete që me ashtu. Po si më të më vinë keq mu? E s'vjen keq ty sa të të pa nona jote, karin tem? Motra jote karin tem, më fali, s'kanë gjanë familjet. Po s'u vjen keq ju, po vjen keq mu? Unë nga këtë moment shpalli kandidaturën për kryeministër në Kosovë. Nga këtë moment edhe kërkoj suportin e Hysenajve dhe të Mujotëve. E kërkoj suportin se ju ja keni nisë iniciativën edhe i do ju shpërblej me të mira sepse edhe Edi Rama kur i doli palla midis plazhit e kanë votu tonë popull shqiptar. Kështu që edhe unë besoj që do ja dalim do ta marrim këtë. Albin Kurti levdheqar. Ke për të kam për të bënë kryeministër në Kosovë. Precedente penale nuk kam, kam ra 2-3 legena pederasta, besime, nuk besoj se më vën kush mu Precedente penale për këto pastrim shesh bashkie që kam rrejnë për Kosovë, do të më vejnë mu kryeministër. Edhe ju garantoj që do ta vazhdoj kampanjën sikur e kam vazhdu me pastru tonë qetë e bashkisë. E me e kthy Kosovën siç e ka dashur i lumi Zot. Dardani, taman. Tan ta kurvat si eksitohen me karin tem në për Kosovë. Tan do t'i do t'i degjeneroj, do t'i hupi krejt. Çohet Unë budall të investu në siguri, o shok, kam tri makina i moj me siguracion e me noftë. 5 çuna i paguj me rrogë, ndoshta për shembull me shpenzime, tu më rujt mu, tu më sjell, tu rujt se do të më kapni ju. Tu shpenzu tonat lekë se do të më kapni, e çka më kapni, vini më kapni karin. Po i kër pare karsa, djem kot. Ta kisha ditë se jeni shumë kisha blej prezervativ të fort, po këtë nuk kisha investu në siguri. Do kisha investu në 2-3 prezervativa me më rujt prej jush. Jo me bo makinat blind e blerë ma te me rreziko burg e rreziko pjerë dhe ta Tanë ekonomia më shkoj të rujt prej jush, kesh po vini me më kap, këku, mas një vetit, në dhe këtë kurva, bashkë me më kap kajnë. A o vje marrë, o burr? Po i këtë video ka si të kebje mërë për 4 vjeç. 3 vjetë asa janë bo. Zia jetën e bo, kam, ure më braftë e lumi zot qysh se kam dalë për jarresh i shpis. Për e këtu, në qoftë se më kanë shku, pashaj këtu, mbi 30.000 euro çunave, pa, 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 makina, senet, për me leviz, me majt kamera, zgjona me majt vendin siguri, ose jetoj me familje, unë du me kënë një mrujtën. Që ose vinit, ju grini, ose të më grini. Për më kap ju mu, të menu se po vini me më kap ju mu, kur dalin, E kremi, shania, e kapem, e kapem Maronin, qa kapë të i kaj, po të këtarën mu të pa kajnë, ta mirë kam dhënë këtu kapo, po të kisha blej pra këtë një prezervativ, jo me më vëllë tonë këtë investim kot. A, për, a kajnë këni deshëm kapo, unë kam këtu sanë të bon, shaka shumë, kur më thoshin, pa leja e se kajnë kapin. Pasha familjen krejt shokët ishte më thoshin, po rreo burr çfarë të bën kështu të rujt kot. Po rreo se ta po vinë më kap. Kajin kap. Të kishin pas drejtëre. Tani merreni kajin tem. Majni në telefona, kur mos t'ju eksitohet gruja, kallzeni. Thuj shefe zemër, nështë po janë ftoft tash e gratë me ju. Puf, turp. A s'u vje marra ju? Ore, marrën vje dhe mu, se nuk ma kona. Nuk ma kona me m'dal mu video që shton. Pavarësisht se kjo video ka dalë edhe para 3 vjeç, ka dalë edhe para 5 vjeç edhe herë ditë. E njëjta video, e dini shumë mirë. Shkoni te Kebi Rom, ndoshta nëpër meme që janë e prap. Ure? Po si s'u vjen një turp për të shohin motra jote, ore? Jo, o shok. Të shohin gruaja jote kajin tan nuk vjen marre edhe share këtë video që ta shohin gruaja? Po shok. Keni marrë hak. Më keni kap për kajt. Edhe pa shpirtin e babës publik, më falni se më të folë sonte me këtë fjalë, po sinqerisht më lodh. Keni kap për kajt. Ma keni kap kajin. Pasha rëp keni kap kajin. Dy vjet të më njek mu me më kap kajin, e u thafshin krahët more. Tani pyetja vjen, si ma kap, për dora me gojë, me qa kap? O, idiota e. Edhe mos e përmeni Dukagjinin, shok, son s'jam flamuri Dukagjinit, nuk kam thonë jam më i keq i Dukagjinit. Edhe ndoshta me ditë femnat na pëlqejnë shumë neve në Dukagjin. Edhe në tonë Shqipni, vetëm ju si jeni bën pederasta. Më rojmë për femnë, o shok. Bibilush, a në qoftë se nuk ju mush synin kare jem, ta po marrë dhe i shok edhe në qoftë se keni në gjon, ja u bëjmë treshin. S'di që t'jo thotë. A, a ka të shqetëson se e ka mund të madha të vogël? Që të shqetëson ty jo shok? Që të shqetëson ty jo shok? A, a ka ta fus ty a kone për familje tone se du të me kenë mosat ma... Si e do në se nuk e di edhe çfarë gusë shprehni ju për këtë temin, o vlla, që intereson masa këtij temit ju më vlla. A i ball, a i vogël, a i trash, a i shkurt. O vlla, me të vërtetë se kuptoj, ku ju hin punë ju? Ku ju hin punë ju? Çfarë fitimit keni ju? Se se kuptoj. O vlla, çfarë fitimit keni me këtë temë, në shok? Pa jeni pederasta? Edhe i diçka. Mbrafti i lumi zot të 7 vjetë e gjysëm duket jam në rrjetet sociale TikTok. Me të thonë drejtën kam qenë shumë i dashur prej femrave gjithmonë, por kam qenë i martum, s'kam mujt me nuk kam mujt. Do më thonë s'duhet, s'ban. Por më kanë shkrujt me qindra mira femna, të 7 vjetë e këtej. Mund të më kenë shkrujt mbi 2000, 3000 të 7 vjetë. Ore, qysh mra më kanë shkrujt 200.000 femna osho. Motrat, nanat, shqiptare ishin o vlla, se shqip shkrujshin. Se sa për i përket videos, ju lutem, shkoni tek Shania dhe thuni, Shani, thuj, duna videon e plot. Do më thonë, të kuadrati, krejt, ku duket femna të fol. Është një, në fund në krejt djatë është një femën të fol. Atë femnën thuj, duna me po. Ose të paktën 30%. A mundna me pa? Edhe prit se t'ju tregoj Po Sela do t'jau spjegojnë ma mirë me emra mbiemra. Se shumë flasin, thojnë që është Jasmina, gruja e Shanis. Por unë e mohoj kategorikisht se nuk është gruja e Shanis. E vërtet se janë të thonë krejt se është gruja e Shanis. Kësha ku të shina një Shania grun me fol me mu. Nuk është e vërtet, unë e mohoj. Lene që të tonë thojnë, në fakt edhe s'kanë faj me thonë se një ashtu duket se në fakt edhe grun e ka shtatzon 7 mujshe edhe nuk ka si me kenë me Shanin sepse ajo betu në Allah, betu në Kuran se pa marrë hak nuk flen me grun. Është betu para një viti, kështu që menoj njerëzit se një të kohë që kam nejtën Ferizaj, folsha me grun e tij e takosha sene për me nxirr Shanin prit. Be nuk baj, po nuk kam lidhje me ta. Ju rrit Zoti. Shkoni thoni xjerre videon e plot. Edhe në qoftë se djali Shani del i barë shumë, ta rujt i madhi Zot, e të baftë 100 vjeç, në qoftë se del i barë shumë, e me hun shtrem, e me lot zvogël, kam pas gjithmonë qefi djalë. Njerëz të mirë, fshinje videon prej privatit paktën. Kurse ju njerëz të kësi, pederastat, mashkuj kurva, majeni videon, si mos se të eksitohet gruja, veç ja kallzoni. Tak, thoj, shife shpit. Atë ndoshta po ju dëni fije. Ban një treshe me video të eme, ju dek të ora në më të për mashkuj. Po që dresin e duhet më video? Wow, thafshin krat. Ej, në revista në burg, më ordinera, Kur na dalshin një femën e mashkull tu bo atë punën, pasha kryet e familjes në rrensha me cigare e shposhim aty ku kisha hallatin ai djali mos me na dal përpara se ma shpifte. Mu në tanë çunat e burgjeve. Kur rashëm me dorë në burg në revista, atë çunit e shkyshim më vëlla, moshim veç femnën. Na shpifte kur ja shifshim, ju jeni tu eksitu një popull. Ue, po jeni mbledh. Ton popull shqiptar të diskutu për Temin e shok. Po si su vje marre? Edi Rama, në këto. Ta mora famën. Sot unë e ti Edi Rama, i kena dy karat më të famshëm në të nga trevat shqiptare. I kena dy karat më të famshëm në të nga trevat shqiptare. Unë do bëhem kryeministër në Kosovë, ti banu kryeministër në Shqipëri. I kena më të famshmit në të nga trevat shqiptare. Edhe Maje mend se Jo, më që degjenerum, mos thuj moj vajzë, çka ke moj vajzë? Për çka i degjenerum? O ma i degjenerum ai se edhe videon teme sekret? Po në në zona personale çka bëj me jetën teme moj bi? Çka bëj me jetën teme zona personale, o idiote, o femën lop, a, a je femën ti më shor? I degjenerum do isha në qoftë se unë e kisha bo një femën atë punë, jo me ma bo mua e femën, o idiote. Unë, o e shok, I degjenerum do isha t'ja pasha një femën, po një ashtu, qep femën, ti s'te prita mu, a s'ka pëlqy, a? O Bim, bani follow një asaj, jo. Okej, shkoj me Bimin, ti qik, ka shkove ti qik, ma kallzoni si kishte emrin, një kishte nivelin 31 gifteri. O ti qik, që se s'ka pëlqy, ja me shkoj Bimit. Pasha familjen, ke mu da i knaqun. Të betohem po s'u dave i knaqun, çka kam me të thanë mua, sheh Bimin, shkoj Bimit të ti qik, shkoj Bimit. Pasha Zotin që ku ke ka qenë të zemët, banja ta follow Bimit me i vajzë, për i këtë kafe, po s'u dave edhe pin ilaçe, kë mi s'di qa merr do mjalta do sene. Bimi merr do mjalta do gjana, unë s'i kam të gjana, unë jam natural. Edhe kur t'hine në qatë, tuj të një videon taman, tuj të thashën kra. Ose mos fol ma. Krejt qati. Edhe mos në të i thanë, je kanë betu se s'flen me gru pa marrë hak, e tani, ke fëmin 7 mujshe, a ja ronit e, mos rejnë të ja ba, që se bezdis një djalin, a gjëna, nuk do të me hinë këto sende, jo lutem, pranaj bele kam hi marrë shumë, që t'ju them mos e bani këtë sen. Ju rrit i madhi Zot. O ti shok, që më thu manjak, o ti ordiner. O shor! O shor! O idiot më pëlqejnë femnat, o pall! Jam kanë beqar, Folsha isha i paralizum, s'mu shkosha me e kape, folsha me kamer, si tonë beqarë. Edhe pusho. Po ty qa po të duhet? Ty qa po të duhet?